Nëse po merret dikush me LDK-n, me drejtën e saj plot është lëvizja vetëvendose dhe ka merret me të gjitha fuqitë nga jashtë. Duke marrë pozicione në betejën e brendshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës. A ka drejt më marrë si parti për jashtit, ka drejt me qështjo, pse thotë, nëse o shere mena, të jashtia dhe se pak shere, nëse qa do qoftë, se ata votu si merë. Mirë, për nëse o ka merët, nëse o ka debaton dikush, për LDK-n është LDK edhe BB-ja. Dhe kërkush tjetër, edhe në studio televizive. Tash, që pëndodhë sot në LDK, është rezultat, është të paktën rezultat i, të paktën është pjesë e asoj që ka ndodhë mas humbjes zgjedhjeve dhëtor. Rezultati asoj. Dhe lëvizjeve që ka ndodhë ndërkohë. Por një pjesë e kësaj beteje nis edhe nga koha kur bëhet ajo beteja Haziri Abdi Gjiku, në cëllën Abdi Gjiku zgjidhet kryetar dhe veprimet pastaj që mbo në kodër, në lëvizjet që mbo në Lidhjen Demokratike të Kosovës, që një pjesë të atyre pak nacive të vogla që kanë qenë, nga ky proces i cili ka dalë, nga i cili nuk ka dalë e ndome për qome apo diçka tillë, që ka drejt ylli, mirë për ka pas pikpyetje, dhe ato pikpyetje do kanë shku të u rrit, do kanë shku të u zvoglu. Po një pjesë, disa paktaci lidhur me qeverisjen e Abdi Gjikut në LDK kanë ekzistu edhe në zgjedhjet e shkurtit, por ato janë rrit dhe kanë marrë karakter shumë ma gjonë në pas dhëtorit. Pas dhëtorit, në zgjedhje lokale dhe pas dhëtorit. Në zgjedhje lokale dhe pas dhëtorit, Lumir Abdi Gjiku realisht e humb besimin e atyve që e kanë bërë kryetarët e LDK-s. Pra, lëvizin dy këmbët e karrikave dy këmbët që ja kanë marrë në karrikën e kryetarit të LDK-s. Sepse nëse e dim ne gjithë, Lumir Abdi Gjikun kryetarit të LDK-s e bëjnë Gazmend Mohaxheri dhe Imre Ahmeti. Imre Ahmeti si kryetar i komunës Lipjanit emërohet nga Lumir Abdi Gjiku si sekretari përhershëm i përgjithshëm i LDK-s, do se kryetar komune. Pra, ai kryetar komune s'ka vak më marrë me parti. Kryetari komunës, që s'ka tash këtë tjetëri, shpërblehet. Edhe Gazmend Mohaxheri bëhet nën kryetar. Nën kryetar, për nën kryetari nuk është punë. Sekretari i shdosh me kom punë, punë e përditshme. Nëse dën me pas sekretar të plot që kanë partit, është punë i vetëm i realisht që i shdosh me don në orar plot. Në parti sekretari me ekipin e tij, nëse dën me pas seriozisht parti. Pra bëhet, dhe këtu fillon një farçari. Pastaj lëvizin ato herë bëhen për, herë pro, dhe në një farë forme, Lumir Abdi Gjiku e ka lënë atestin. Tash kush është sekretar? Sekretar është kryetari i Stokut. Kryetari dhe ky? Ilir Ferrari. Po dhe? Pra për shgabim, dhe e kumë thonë që është gabim strategjik, sepse një diçka ka me hup, o i Stoku ka me hup kryetarin, o LDK-ja sekretarin, o asë njoni s'kanë me pas tjetërin. Do më në gjysë kanë me metë. Po e të dhe problemet partisë. Dhe këto probleme vazhdojnë, nërmale dim të gjithë, që ka pas një ide, që mës të ishin qenë zgjedhjet, ka pas një ide që më mbledh votat për vot besim prap, me njëherë mas që ka kaluaj vot besimi i parë. A është ashtu? A ka pas, po, që të e kena thonë, e ke thonë edhe ti. Po dhe se nuk o mbyllë asat herë... Se nuk o mbyllë që shduat asat herë. Nuk është mbyllë që shduat asat herë. Tashti, mi për... Veç që do të me theksu që kanë tentu, është tentu me u thonë që ambasada amerikane për kërkon shkarkimin, është tentu me thonë me kriju tylik par skenash. Shko lidhe, pa nashto është të vërtet. Po jo, nashto, po sigur të është të vërtet, që kanë tentu me përfshi faktor të jashtëm në kërkesa për largimin e Lumir Abdi Gjikut. Po është të vërtet ajo. Kush? Që kanë kërku faktor të jashtëm. Jo, s'kanë kërku. S'po të përzien me të përzien me ta kriju kryetarin e partisë. E atër pëse piqesim, pëse pishtojmë në opinion publik, jo sepse jënë përmen. Ku? Sepse jënë përmen brenda strukturave të parti. Shë di, nuk e di. E që dhe na të pidim? Po dhe, se di, ta share qa full, kush ka pos. Mirë po, dhe procesi ka vazhdu. Tash që kjo që ka ndodhë sot, që kjo që ka ndodhë sot, është vazhdimësi e 2 letrave dhe 2 paraqitje televizive.
I kemi pas 2 letra publike nga dega e Lipjanit dhe nga dega e Pejës, dhe i kemi pas 2 bashkje televizive. Njërën të sekretarit Feratin dhe kryetarit Abdi Gjiku. Lutën të unës për më në Ja, dy grupa që në realisht në betej po flasë. Po dhe lutë të fjazije,